ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلوات الله وسلامه على هذا النبي الداعي إلى الحق وإلى سبيل الرشاد وعلى آله وأصحابه الذين هداهم الله فبهداهم نقتدي إلى يوم الدين خصوصا منهم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أما بعد فيقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين يسألونك عن الساعة أيان مساها قل إنما علمها عند ربي إلى آخر الآية Sadaqallahu l-azim, Allahumme rabbi shrahli sadri, u jasirli emri, u ahlul uklatër min lisani, jafkahu kauli. Padushim, falenderimi dhe lavdrimi takojnë vetëm Allahu gjallëshanuhu. Ati të cilit fort i besojmë, sepse ajo shkryusi i jonë i mshirëshëm dhe bëmirës i pafundëshëm. A i neve në shehë, Në ndijon, në ndihmon, në mpron, dhe asë njëherë vetë nuk në lenë. Ajo është i gjallë dhe i përhershëm pa fillim, e i përhershëm pa mbarim. Ate nuk e ka asë dremtia, asë zhumi, ajo është e vërteta dhe shpëtimi ynë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë të dashurit Allahu Gjallashonuhu, krijesës më të mirë të gjithsis, më së botnave, mësuesit më të matë të njëzis, vullës, apo me hirit pejgamberan Hz. Muhammed Mustafas a.s., familjes ti të pastër, sahabëve të ndërshëm, dhe dhe besimtarin në faqet tokës, set jetë kjo botë. Elusim, Allahu Gjallashonuhu, në këtë ditë të bekume dhe në këta momente të bekuam, që lutje tona të hajrit dhe i badetje tona të bom për hatër të madhënisë të ti dhe për të fitu orizane ti të na i planon dhe me se vapet të panumur ta të na shpërblen, amin. Kurani azimu shantë të ndreshëm vlazën dhe motra pa asfar dyshimi Në zemra tona është libri apo kitap i Allah Gjalleshonu. Ne jemi të dëtiruam dhe të obliguam, do e mos, ate fort të besojmë, me kujdez dhe vëmendje të madhë dhe të ledzojmë, të një mirë dhe kjarë të kuptojmë, të një palake, hile dhe mërzia, zdo gjohën që a i lypë, të punojmë dhe të praktikojmë, Osionfish. në ta është vizatua rruga e vërtet dhe rruga shpëtimit si në këtë bot, ashtu edhe në botën tjetër. Edhe dy javë edhe mbaron viti 2012 si pas kalendarit dillit, e ta do të filon viti 2013 më radhë. Në mitët e informimit këta dit, e do të digjojmë, e do të lezojmë që ka ndodhi në vitin e kaluam dhe që ka mund të ndodhi në vitin që vjenë. Në në tëtë, që kaloi gati se të gjithë e dina, por që ka mund të ndodhë në të arshmen, është plosisht e panjohur. Me të drejtë, ashtu duhet të jetë, mirë po, në realitet shumë njeriu as të kaluar e nuk e din, dhe nuk e kuptuva si duhet, dhe shumë tjetëri mundohet ditë në të arshmen të prognozon. Nuk thom, nuk thot me qitë falë, dhe të je prognoza astrologia, sepse ata dy rejnë. Mohamed re A.S. tha, këdhe belmu në gjimu në vëllë sadaku, astrologët, rejnë edhe me godit në njëherë. Këtë mos kështë kuptohet, astrologët janë njësë të cilët mundohen me anën lëvizeve të trupave të qilës të parashohen armorinë, kurse astronomët janë ata që i studiojnë trupat qëllorë dhe i hulumtojnë gjendën e tyne dhe që trupat të qilës të cilët qëndrojnë në afërsin apo larkësin tonë, bila ata astronom besimtar i studiojnë qilët e trupit dhe i hulumtojnë për të zbuluëm shëfësin atë Allahu Gjallashanu hu në ta. Disa ulema thëjnë në bastë të analizave shkencore dhe hulumtimeve precize të gjendjes politike, ekonomike, shoqërore dhe kulturore në vendet e ndryshme të botës të vitit që kaluan është e mëshme të parashihën gjërat të cilat me një përqindje bukur të mirë mundet në që vjend, vitin që vjen të që vjen të ndodhin. Qka ndodhin në vitit e fundit në botën islame dhe jo islame, tani edhe kene në diaspor, është materiali madhë për të prognozua gjendje në vitit që vjen. Me siguri se kemi shpresa apo i mytë që të madhë që gjendja si në botën islame ashtu edhe ma larkë, po edhe kërën në diaspor të stabilizohet dhe të përjetoj momente më të mira dhe më të lumë të rase vitin që kaloi. Mirë po, shpresat tona janë diçka qka kurse realiteti është diçka qka Me ko, në kohën e fundit eksplodimet e hatashme dhe vrasjet e njëzve të pafajshëm në Shiri, Palestin, Afganistan, uh, Myanmar, e tjera Tani djegja e faltoreve të kësaja pasa i feje, jetë aqë të shpeshta, sa që edhe lajmet për gjendje në kohës sot dhe nesër, nuk, the, nuk të folet për ta aqë sa folet për të gjana. Të gjitha këto, do të thojnë se zëri i vdekjes dhe zëri i zolumit është maj naltë dhe maj fortë se zëni i hajrit, i breqetit dhe jetës në këtë të ditët ose në këtë kohën e sodit. Qëtë do që të jetë, shpresën që të bëhet më mirë, nuk u zojmë asë njëherë të ahumbim. Dikushi, nga banorët e vjetër të Amerikës, si pas kalendarit të kytetrimit Maja, para sheh, se me 21 21.12. do të jetë fundi i botës, kurse dikushi, para sheh, në qëka qëtë të sen. Teoretikisht, gjdo gjo është e mundur, edhe një ku nëku, gjdo është e pa mundur. Ne muslimanët, hamdallahu, gjëleshanuhu, kemi libri në Allahu të shkruumë, dhe i cili nuk nga lente të gabojnë, në ta shkruan se duhet të besohet se kjo bote ka fundin e vetë. Tanë një thot se këtë besime ka në dhe i tharët të fejave tjera. Mirë po, momenti kur do të ndohë fundi botës, i botës, është absolut të kishti pa njohur. Në ajetë 387 të surës El Araf, thohet se dikushi Muhammed A.S. me pyti, kur është dita kja metit, ojda është me Allahit, me të sakë që në original dhe thot, kur është sa ati apo momenti i fundi sa i bote? Dhe ja Allahu Gjellëshonu hu, qëfar përgjegje dërgoj i Muhammed Rajatë vë Selam. A i tha, Bismillahirrahmanirrahim, jes e lu në ka anisa, e janë musaha, të pysin o Muhammed rrëth orës së kiametit, rrëth dakikit, sekondit, kur do të ndodhë ajo? Kull, Innama ilmuha inda rabbi Thu ju atë te din vetëm zoti im Kohën Ku të ndodha jo Dhe të tregon vetëm aj Dhe të jetë randë Për qilëna dhe tokën Laje e tikum Illa bëgteten Aj moment dhe të ju vikë Resisht pa prit mas Andaj për sëri thot Ata të pysin Mendojnë se ti dit diska për ta Kull thu ju Këtë e di vetëm Allahu ndrësa shumil se e njëzve nuk e din, përse kjo gjë është e fshet. Me fjalë tjera, si pas tja jeti qashtje e fundit të botës, nuk është qashtje e falgjorve dhe astrologve, pyte e fundit të botës, se tjetë bota, dhe tjetë pyte e cila nuk të tjetë as njëherë përgjeljë e ma të mirë dhe ma të saktë, se kjo e Kur'anit ku thohet se vetëm Allahu e din, atë moment, edhe pik. Kërë Allah u thot gjeleshonu hu la je illa bagteten, a moment do të vi krejtë pa shpa prit mas. Muhammed salam këtë pjesë të këtja jeti kështu e spjegoj. Moment i fundit të botës do t'i befasoj dhe do t'i që dit njëzit, tha. Dhe do t'i gjenë në halet të ndryshme. Dikushit dhe do t'jetë të e dërtu e bunarin e vetë. Dikushit duke u dhanë ujë gjansë E tjetëri duke e pregadit në malin për pazar, e dikushi duke e pregadit vagon apo kantarin në ta, e dikushi në një hal tjetër kështu më radhë, absolutikisht askush, nuk të të ketë asë gjë, asë një lojt dhije për këtë ditë. Pra, cëtë ditë të tjetë, ma të halë që ka qenë për ditë. Kur të ndodhë kja meti, pra, s'ka nevoj të humbet ku, atë vetëm Allahu Gjellëshan hu e madhjet dinë. Si do të ndodhë kja meti, se do të ndodhë kja meti, nuk uzojmë asakimja e flokës dishojmë. Si do të ndodhë ai, në kuran janë përshkrujtën, apo janë tregua disa detalet të cilat janë ashtë të trishtushëm, sa që shdo mendja një rezore që ditët. Që faqë të duhet të kemi ndaj e këti momenti, shumë të rëndësishëm, po do një njëri e sydo mos për nejë besimtarët të fejës islame, mësë më një e tregon një rast nga jeta pejgamberit Muhammed Alisatu Veselam. Njëherit, një herit, një pyti pejgamberin Alisatu Veselam, duke i thonën, o i dashmi Allahit, kur është kja me ti? Muhammed Alisatu Veselam në veset i përgjigjet, a je pyti atë dhe i tha, të regom të mua para se me ditën, kur është kja me ti? Qa ke bregadit, tha ti, për atë ditë? a i tha, unë një gjë e di, o i dashme Allahit, a jo un, e, e ajo është e se unë, Allahun gjëllëshonë hu, dhe dërguar në ti, e du, i du shumë. Amir e tha, nëse është e vërtet, atëherë, ti do t'jesh, në atë botë, ma ata që i donë. I hiki përgjegjes, ku dhe po të bohët, po koncentrohe, ti si njeri, që ke prega për pra ditë, Me fjallë tjera, njëzit mos të kënë gajle kur do të bëndë kja meti, sa jo gajle e o shi të tërkujt. A të duhet të kënë kujdes, që ka kam prega dit për atë dit, sepse atë dit, si thot poplë jonë, ndahan dhenë të dhit. Dhe se cili si pas mëritave, ose shkon në gjennet, për gjithmon, Allah e nasib në e boft, ose mos Allah shkon në gjennem për gjithmon, Allah e nargo petina. Amen. Noch zwei Wochen, liebe Brüder und Schwestern, das Jahr 2000, 2012 kommt zu Ende und gleich beginnt das Jahr 2013. Wir alle werden durch die Medien hören und lesen, was ist in diesem Jahr geschehen und was man in das Jahr 2013 erwartet. Einige islamische Gelehrte denken, das, das ist nicht schlecht und nicht verboten wenn man alles was in politische gesellschaftliche ökonomische und kulturelle ebene als gutes material nimmt und nach einer richtigen forschung und analyse etwas über die zukunft sagt. wir muslime wissen immer müssen immer hoffnung haben und mit allahs erlaubnis dann mit unserer richtigen glaube an gute und gute Taten bessere Zeiten erwarten. Jemand, der an, Ma äh, an Maya Kalender glaubt, behauptet, dass am 21. Dezember dieses Jahr wird das Ende der Welt passieren, und viele Leute haben große Angst bekommen. Nur aber, wir Muslime, Gott sei Dank, haben wir geschriebenen Karim, und in Bezug zu diesem Thema oder Frage können wir in Ruhe die richtige Antwort finden und haben. In der 187. Aie von Surah al-Araf steht dieser Text. Sie fragen dich nach der, nach der Stunde Essaa, für wann sie feststeht. Sag, das Wissen darüber ist nur bei meinem Herrn. Er wird sie zu ihrer Zeit erscheinen lassen. Schwer lastet sie in den Himmel und auf die Erde. Sie wird nur plötzlich über euch kommen. Sie fragen dich, als ob du gut unterrichtet, unterrichtet über sie seist. Sag, das Wissen darüber ist nur bei Allah, aber die meisten Menschen wissen nicht. Wir Muslime glauben fest, dass das Ende der Welt ist eine unendliche Wahrheit ist. Aber wann das geschehen wird, weiß niemand außer Allah Ta'ala. Wir sind verpflichtet, das zu glauben und uns für diesen Tag mit guten Taten vorzubereiten. Weil von diesem Tag hängt unsere ewige Zukunft auf. In diesem Tag werden die Menschen in zwei Gruppen geteilt. Einige für Jannet und einige für Gehennem. Möge Allah Ta'ala uns mit Jannet belohnen und von Gehennem schützen. Amen. كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام